Kryeministri i Kosovës Albin Kurti i ka vizituar familjarët e Beqir Sefës, Rifat Zekës dhe Sheh Mustafës. Tre policëve të Kosovës të rëmbyer dje nga forcat serbe në kufi me Serbinë e në brendit të territorit të Republikës së Kosovës. Në njoftimin për media të kryeministrisë thuhet se në Mitrovicë, kryeministri u mirë prit nga familjarët e Sheh Mustafës për fshirë të vëllain e tij, që ishte po ashtu policë kufitar. Familjarët vlerësuan për kraje nga institucionet e Republikës së Kosovës dhe nga populli, që po u aleson barën thuhet në njoftim. Ndërkaq në fshatin Peran të komunës së Podujevës, ai u prit nga familjarët e Beqir Sefës, në mesin e të cilëve ishte edhe djali i tij, që po ashtu është pjesëtar i policisë së Kosovës në Prishtinë dhe i angazhuar në task forcën për veri. Kryeministri njoftoi familjarët se zyra ndërlidhëse e Republikës së Kosovës në Serbi është në kontakt me institucionet atje në përpjekje për të marrë sa më parë dhe sa më shumë informacione për gjendjen e policëve të rëmbyer. Ata e falenderuan kryeministrin për vizitën si dhe për qëndresën e tij, thuhet në njoftim. Në fshatin Letancë të komunës së Podujevës, kryeministri Kurti pastaj vazhdoi me vizitën te familja Rifat Zekës. A i shprehu mbështetjen dhe solidaritetin me familjen. Kryeministri rritheksoi se Republika e Kosovës është në të drejtën e saj dhe se dëshmitë që posedojnë institucionet e vendit dokumentojnë se zyrtarët e policisë së Kosovës ishin brenda territorit të Republikës. Policët ishin në nivel detyre në luftim të kontrabandës, në atë pjesë ku më herët janë mbyllur 16 rrugë ilegale. Familjarët u shprehën falënderues për vizitën dhe kujdesin e treguar dhe theksuan besimin e plot në institucionet e Republikës së Kosovës, thuhet në komunikatën e qeverisë.